Përshëndetje fansa të Miraklis, sot kam disa spoilers për sezonin 5, sepse ka dalë traileri i sezonit 5 dhe ka shumë gjëra interesante. Ju mund të shikoni trailerin të një video e imja. Gjëja e parë që më bëri përshtypje ishte që Marineta kishte lëshuar flokët. Ja ku është një foto e saj, dhe ajo duke që i ka flokët lëshuar, ha? Gjëja tjetër ishte që Marineta në një foto është për fluska. Pra, i pije që Adriani është duke pëlqyer. Që tek episodi i dytë multiplikacioni e ka treguar vetë filmi që Adriani po fillon ta pëlqejë vërtet Marinetën. Oh! Shikoni video. Pra, edhe kjo video tregon shumë mirë që Marineta i ka flokët e lëshuara, sepse duket. Gjëja e tretë ishte që superherojnët me gjëvairët e bërë switch dhe me sën Marineta si Machokuizi dhe Adriani si Njose Pashka janë kthyer. Nga kjo foto e ka marrë vesh. Gjëja e katërt që më bëri përshtypje ishte që më duket sikur skuadra e penaltisë është rikthyer, sepse te kjo foto unë shikoj si nga ato kartat e çuditshme që kishte ajo. Gjëja tjetër është se Monarku po transformohet si një fajkuaj moli vetëm pa asnjë çuditëse tjetër. Unë nuk e di se çfarë ka ndodhur kështu. Por unë këta mendoj që ai është transformuar vetëm me çuditbërsen e parkojit mol, me çuditbërsen e flutters, sepse ai ka kuptuar më në fund që të gjitha çuditbërset i bëjnë dëm. Ky fajkua më bën të qesh. Por si son po bëj disa teori, nuk ja kam idenë se kush është kjo, dhe shumë e çuditshme në fakt. Nëse e dini, komentoni. Ha. Por diçka tjetër është shumë e çuditshme. Çfarë është kjo M në letrat e saj? Tek episodi i multiplikacion, asnjëri nga ne nuk e kuptoi se si ishte bërë padukshme çuditbërësja e mamit tek e gamit e akumatizuar. Pra kjo është përgjigja. Ai ka disa unaza të cilat ahu. Më falni se nuk dija të shpjegohesh, a? Por doja të thoja që Monarku e ka gjetur zgjidhje se si ti bëj çuditbërset të padukshme. Ai ka kthyer ato në unaza. Edhe kur ai prek, mesa duket kur ai prek ato, jep fuqi të pushtuarve. Ja se si mamaja ka gamin të akumatizuar nuk mundi do të gjente atë, por me që ikona e saj është në intro, i bie që do të jetë shumë e rëndësishme mamaja Kagami në këtë sezon. Mundet edhe që ta di se kush është identiteti Monarkut. Mund tani kam provën për të vërtetuar që kjo që sapo thash është e vërtet. Që kur Monarku shtyp unazat, ai i transmeton ato tek i keshi, po pa u dukur. Por, ishte dhe një detaj i vogël që nuk e kisha vënë re më përpara. Ato shkonin tek unaza e Gabrielit që kishte bërë, bashkë me mamën e Kagamin. iPad! Sa duke tani është kësirë si më parë, si është një fajkua molë, por me të gjitha që një bërëse që ja jebë të pushtuarve. Por ti qka është dryshe, qëfar është ajo gjëja djathas që nuk e kisha vënërej më parë? Sa gjëja që ditëme, qëfar është? Unë pash një foto të Njose Pashkës që ajo zbulon për unazën e Gabrielit. Dhe duke para atë mund të mendoj dhe mund të gjej të gjitha gjërat në lidhje me Monarkun dhe Gabrielin, si për shembull për çuditbërsen e zhdukur, ose si për shembull për identitetin e tij. Ajo gjithashtu do të zbuloj për lidhjen për aleancën e prindërve të Kagamit, po më falni të mamës së Kagamit dhe të Gabrielit. Dhe ajo do të mësoje
Se si ajo e bëri sikur nuk e kishte të di bërthen e multiplikimit. Jo do ta zbuloj që monarku është Gabrieli sepse aty kam logon e tij që është një G. Po çfarë mund të jetë tjetër një G? Gabrieli. Unë pashë edhe një gjë tjetër shumë të çuditshme të Adrianit. Adriani e përqafoi Natalin. Nuk e di se pse. Mos ajo ja tregoi që Gabrieli, do të thënë babai i tij, është monarku, në fakt po ja fus kot, por nuk e di arsyeën se pse, por më duket vërtet e çuditshme. Ka qishin spoilerat e mi, por unë kam dhe diçka të fundit që dua t'ju a them. Ladybugu i hapi syt në fund, dhe kjo më bënd të mua të mendoja më shumë gjëra. Por, nuk e di se çfarë. Mos ajo e ka kuptuar me vërtej që monarku është Gabrieli. Dhe nuk di se si t'ja thot Adrianit. Mirë pra, miru pafshim!